që tashmë janë kundër ti? Për besë nëse shiqojmë trendin e protestave që sidomos në 2 vitet e fundit nuk ka pas rënje trendit ose të rolit protesta, numrit protestuesve edhe rezistencës që kanë pas protestues në Serbi. Që po folmi për një lideri që ka pas mbi 60% të votave në çdo zgjedhje që ka qenë fituesi pa diskutueshëm, që ka kontrolluar komplet jetën në Serbi, media, akademi, shoqërinë civile, gjithçka ka kontrolluar. Gradualisht po shkojmë me një shtet ku rezistenca qytetare edhe partive politike është në rritje e sipër, apo flasim për protesta shumë masive që kanë ndërtuar komplet pushtetin në Serbi. A ka rrezik direkt domino efekt me pas në Kosovë, nuk besoj, sepse konteksti politik në Kosovë ka ndryshuar, ne kemi kaluar këtë fazë që Serbia aktualisht e ka lënë në sistemin politik, na kemi një zgjedhje të bëhen shumë të mira në Kosovë, ka parti politike që i pranojnë zgjedhjet. Përgjithësi ka një frymë demokratike, nuk ka media të kontrolluara edhe nuk ka liri të media, ka liri shoqërisë civile. Pra është një demokraci dinamike, kisha më thonë, demokracia e re, po që është në zhvillim, edhe ku respektohen zgjedhjet, respektohen institucionet dhe pranohet rezultati në përgjithësi. Ndërsa në Serbi është komplet ona e tjetër. Nëse ky përdorimi pra i Vučićit të serbëve të Kosovës mund të shkaktojnë çfarë do forme ndonjë lloj cënimi të sigurisë, sepse është parë që ata janë të organizuar, të orkestruar, mund të jenë të shantazhuar financiarisht, çfarë do forme. Kështu do të munduar të përdor element nga jashtë. Mundet me përdor, siç ka ndodhur 2 sulmet e fundit terroristë në Kosovë, sulmin në Banjska, sulmin në Iber Lepens, mund të ketë një skenar që të përgatitet një diçka e tillë në Kosovë për më të rrejtë vëmendje, por nuk po besoj që opozita dhe studentët e blejnë këtë kartë Vučićit, se po duket që është harxhu ky. Edhe ky kartë po shohim çfarë po ndodh në Bosnë, prap nuk po i humbë mendja. Po flasim për me të vërtetë për një opozitë edhe protesta shoqërisë civile që për me të vërtetë kanë qëllim luftë kundër korrupsionit, ndryshim pushtetit atje në mënyrë paqësorë. Jo në mënyrë dëmshme. Kështu që e fundit që mundet me bëj Serbia është me futur shtrinë, me u ballafaqu me protest, me tregu që okay, ka shërbime të huaja që po ndihmojnë protestues ose opozitën për me e prishtë kemi parë një lajm, Skënder, se do pam një lajm që një sit i beretave të Kuçe i ka dalë në mbrojtje, si thua, Vučićit ka përdorur atë një sit për të postuar protestues. Vučić më ka çka hub atje. Kontrollon gjitha financa, gjithë krimin organizuar, çdo institucion e kontrollon, ka çka hub nëse me pushtetit. Po i veç Vučićit, po komplet kasta e krimit organizuar politike atje kanë çka hubin në rast se mbi pushtetit. Ata do ta përdorin çdo mjet mundshëm. Çdo institucion të mundshëm, prej gjandarmerisë, policisë, ushtrisë, çdo njësi të mundshme për me shërbimin sekret për me mbrojt, për me mbjetu. Mirë po edhe në rast se mundet me mbjetu kësaj radhe të protestave, nuk besoj që do të mbjetoj radhës tjetër. Pra, e kemi një lider i pa diskutueshëm në Serbi që u kon, gradualisht po duket që po i bie fundi në përgjithësi. Se rrethi ngushtë ti po duhet se ka ra, kemi Vulinën që ka qenë një për njerëzit të ngushtë, i është fut në listën e zezë së SHBA-ve, për bashkëpunim me grupe kriminale të krimit organizuar, terrorizmit edhe me lidhje me Rusinë, ka ra dhe fuqia e tij ka ra pak a shumë në Serbi, edhe njerëz të tjerë rrethet që ka të krimit organizuar, shumica janë sanksionuar qoftë për Britanisë së Madhe, BE-s, edhe prej SHBA-ve, pra SHBA-ja, BE-ja dhe Britania e Madhe janë të koordinuar në këtë drejtim, nuk e kanë godit Vučićin direkt, po njerëz të tjerë rrethet ja kanë godit, kështu që gradualisht po duket që kemi një rënje të këtij liderit fuqishëm ose këtij niveli politik në përgjithësi, mirë, po kundërefekt ndoshta mund të ketë në Shqipëri, se po ka kësi lloj protesta bagit më dhoja edhe shoqërisë civile edhe të studentëve në Shqipëri, kështu që ndoshta mund të rrezikohet pushteti më shumë ramas në Shqipëri sesa që mundet me kos në ndikim politik në Kosovë. Kemi parë se si në lindjet mesme shpërndahen kështu protestat, krijohen si lëvizje, është një lloj fryme që bartet nga shteti në shtet, mund ndodhë edhe në Ballkan. Ndoshta na kemi udhëheq ato para 4-5 viteve, kështu që në shesmi si demokraci të mirë në vende tjera. Agim, e she si cënim për sigurinë këto zhvillimet në Serbi që po ndodhin apo jo? Nuk mund dalin jashtë kufive? Jo, mund të jenë, për shembull, protestat edhe destabilizimi komplet i shtetit 97 në Shqipëri, ka qenë lidhur drejt për drejt me luftën e Kosovës, ka derivuar me intervenimin e atë, saktësisht me daljen skenë të OÇK-s dhe armatosjen e OÇK-s, shkatrimin e shtetit, heqjen e përgjegjësisë të involvimit drejt për drejt shtetit shqiptar,
hapjen e depove, shpërndarja armatimit dhe fillimi i luftës. Po unë nuk po shoh në një skenar ngjashëm në Serbi. Serbi, zoti Vučić ka shkatërruar opozitën gradualisht, sepse është shumë gjatë në pushtet. Ç'është e vërteta opozitë mirëfill në Serbi, nuk ka arrit Serbia të krijojë mbas luftrave ballkanike një pas njëshme, sepse ai shtet është militarizuar, nacionalizmi ekstrem, kisha me thonë, ka marrë për masa të krimit të pariparueshëm, nuk ka ndodhur denacifikimi i kombit si tillë, dhe nuk është përkra fatkeqësisht as nga perëndimi një lëvizje demokratike që do të shpëtonte vendin, do të filtronte nga llumi i krimit shumëfisht gjithanej, një rjetit kriminal, kisha me thonën, një shtetit skajshmenisht kriminalizuar që i ka udhëhequr gjithë ato luftra dhe që është përgjes për një faturë të mërshme të gjenocidit dhe të krimeve të organizume në përkrejtësh Republikat e Jugosllavisë. Skëndejmi mungesa e një alternative, fillimi i krijimit një alternative, kisha me thënë një është prej koka qysh fillim, lëvizjes zotit Gjingjić aso kohë, që pretendonte me gjithatë ta orientoj Serbin ka Evropa, ta krijoj një frymë sa do këdo demokratike, dhe ka vazhduar. Tashi zoti Vučić është, si me thonë, zoti e shteti. Orbi e turbi, i ka të gjitha, në dorë. Megjithatë, kujtohet shumë mirë, kur filloi lufta në Ukrainë, besohej se këtu, së paku, në mesin tonë, kishte e besim se do të binte roli i Serbisë në Ballkan, do të dobësoj roli i Serbisë në Ballkan. Ne kemi parë të kundërtën. Serbia të përfitoj nga momentit, të forcoj pozicionin e vetë në Ballkan dhe të shpëtoj paqë, pavarësisht që ka krijuar tensione gjithandej. Malzinë, Serbinë, Kosovë, në Bosnë e Hercegovinë, ka përfituar nga ajo situatë. Tani në këtë fundin e luftës në Ukrainë, nëse do të ketë një fund shpejt, si do të gjendet Serbia me gjithë këto të lashe brenda që i ka? Serbia duhet të ballafaqohet me vetveten detyrimisht herët avon. Ne kemi diskutuar këtë studio se përfundimi i luftës në Kosovë ka qenë fatkeqësh me një farë mënyrë për Kosovën, sepse sidomos mas shpalljes pavarësisë, me mos fitimin edhe të një mandatit zotit George W. Bush III Jr., ka ndodhur një fatkeqësi sepse gjatë kohës të Obamas Amerika s'është marrë me këtë vatër krize, kurse evropianët, shumica prej tyre, fatkeqësisht, kanë qenë si me thonë, i kanë ra pishman pse janë fut, pse janë solidarizue me Amerikën aso kohë, gjatë intervenimit dhe kanë menduar se kanë bë keq, se kanë kriju edhe një shtet që ka një potencial musliman në Evropën kristiane, që mund tjetë i rrezikshëm për një armëni të Evropës e kështu me radhë, dhe kanë fillu ta përkthejlin Serbinë. Vend se me shtërngu, me vazhdu e sankcionet deri në denacifikimin dhe demokratizimin ati vendi, ata kanë fillu të i ricikloj figurat e kriminalizuar gjatë luftës dhe i kanë sjellë pushtet. Madje i kanë toleru që t'i vrasin celula